Sezoni verës u mbyll me bilanc tragjik, pasi në plazhet e vendit u regjistruan mbi 19 viktima që u mbytën në det, ndërsa shumë të tjerë kërkuan ndihmë mjekësore. Sipas zëvendës presidentit të Federatës Shqiptare të Vërtuesve të Plazhit, Robert Neçaj, në total ishin 500 persona të cilët u shpëtuan nga mbytja. Rastet e viktimave për këtë sezon ishin 19 viktima, ku ndahen në 14 janë si pasojë atakut dhe arrestit kardiak, dhe futet kategoria mbi 65 dhe 80 vjeç, si përfshi mosha e këtij problemi, ndërsa si pasojë mbytjes janë vetëm 5 raste. Në përgjithësi, të gjitha këto vdekje kanë ndodhur në vendet ku nuk ka vërtus në punë ose nuk ka fare vërtus në atë vend. Në një deklaratë për mediat, Robert Neçaj, duke bërë bilancin e punës së vërtuesve të plazhit, u shpreh se për sezonin e ardhshëm duhet të rritet numri i shpëtuesve në brigjet shqiptare. Rritja e numrit të vërtuesve sjell si pasojë dhe rënien e numrit të viktimave si pasojë mbytjes. Plazhi Shëngjinit kishte sukses, pavarësisht mund llogaritesi nga plazhet me fluksin më të lartë për këtë sezon veror. Numri i vërtuesve kalon mbi 80. Po nevoja është për mbi 250 vërtues. Sipas Neçajit, nevojat për vërtues plazhi janë të mëdha. Ai solli në vëmendje rastin e Shëngjinit, ku ndonë se nevojiten të paktën 250 vërtues plazhi. Gjatë këtij sezoni pati vetëm 70 persona, të cilët u aktivizuan për të dhënë ndihmën e shpejtë ndaj qytetarëve që patën problem gjatë pushimeve.